Për zbardhjen e atentatit mafioz në Don Bosco, ku nga një makinë lëvizje u qëllua me breshëri drejt një lokali duke lënë të plagosur dy persona, policia e Tiranës e ka orientuar hetimin në dy pista kryesore. E para lidhet me të shkuarën kriminale të një prej të plagosurve, konkretisht 45-vjeçarit Kastrioti Lezaj, i cili rezulton i dënuar për vjedhje në Itali. Pista e dytë lidhet me mundësinë që dy të plagosurit jenë të përfshirë në shpërndarjen e lëndëve narkotike. Vetë të plagosurit nga shtrati i spitalit ku ndodhen jashtë rrezikut për jetën, kanë folur për uniformat blu, por nuk kanë dhënë të dhëna të vlefshme për hetimin. 45-vjeçari Kastrioti Lezaj, që dyshohet nga policia se ishte objektivi sulmit, ka thënë se pas ditën e së martës ka dalë si çdo ditë poshtë shtëpisë për të pirë kafe dhe se nuk i druhej një atentati dhe lëviste lirshëm, duke qenë se nuk kishte konflikte me askënd. Edhe 22-vjeçari Renaldo Metushi, i cili punon të dikur si kamarier në lokalin ku ndodhi ngjarja, tha se nuk ishte konflikte të hapura dhe se me 45-vjeçarin kishte vetëm lidhje shoqërore. Për zbardhjen e kësaj ngjarje, policia ka shoqëruar të gjithë dëshmitarët okular, si dhe po punon me kamerat e sigurisë në zonë. Kjo që shihni në këto foto është makina e autorëve, nga e cila ata qëlluan në drejtim të lokalit e më pas u drejtuan drejt fshatit Çerek të Kamzës, ku i vun flakën. Makina e djegur, si dhe pistoleta me silenciatore gjetur në brëndësitë të saj, janë provat materiali që tashmë ndodhe në lupën e hetuesve, me shpresën për të gjetur të dhëna të vleshme që do t'i çojnë drejt autorëve.